Ditët e fundit dhënia e çmimeve letrare 2024 dhe çmimit laureat ka hasur mjaft kundërshti e ka ngjallur diskutime të shumta në qarqet letrare në shkallë republike e përtejkombëtare. Janë lënë jashtë vlerësimit tregimi, poezia, drama, përkthimi, artet figurative dhe letërsia për fëmijë e të tjerë. Reagimi i shkrimtarëve, poetëve, përkthyesve, kritikës letrare dhe mjaft lexuesve të kualifikuar ishte menjëhershëm gjë që u duk në publikimin e shkrimeve kritike ndaj Qendrës Kombëtare të Librit dhe Leximit, si dhe Ministrisë së Kulturës, të cilat përgjigjen drejt për letërsinë dhe artet. Vërejtjet e bazës mbi problemet e dhënies së çmimeve kombëtare erdhën edhe në redaksinë e Gazetës Kulturore Letrare Kombëtare Nacional, e cila drejtohet prej gati 20 vjetësh me kompetencë nivel të lartë, etike profesional nga doktori i shkencave, pedagogu i letërsisë e kritiku zoti Muj Buçpapaj. Si mbrojtës i letërsisë kombëtare, Dr. Muj Buçpapaj e trajtoi seriozisht këtë problem mbar kombëtar dhe nisur nga ankesat e shumta të shkrimtarëve dhe kërkesa e institucionale të klubeve letrare apo të degëve të organizimit të shkrimtarëve të bashkive të vendit, që konstatonin një varr problematikash me karakter proceduror, etik e ligjor, duke vënë theksin në përbërjen dhe funksionimin e jurive letrare. Dr. Buçpapaj në intervistën ekskluzive për televizionin e hedhë vështrimin edhe në përvojën europiane dhe botërore mbi dhënien e çmimeve letrare dhe rëndësinë që i kushtojnë shtetet ndryshme praktikave që nxitin komunitetet letrare dhe nënshkruesit që t'i bashkohen peticionit për të ndërhyrë seriozisht në përsaktimin e rregullave të qarta mbi juritë dhe çmimet letrare për kritere transparente dhe motivuese. Ju ftoj të ndjekim për disa qaste shkrimtarin, poetin, botuesin, doktorin e shkencave të zotin Muj Buçpapaj. Jeni ju personalisht shkrimtari, poeti, kritiku që jeni vlerësuar me çmime botërore. Çfarë ndjesie sjell tek vetë autori ky vlerësim i madh? Unë jam një njëri modest, i përkas një brezi intelektualesh, krijuesi, shkrimtarësh dhe përkthyesi shqiptar që kam arritur një njohje ndërkombëtare, një përkthyer mbi 30 sa gjuhë, nëpërmjet librave, nëpërmjet poezive, nëpërmjet studimeve, eseve, po dhe intervistave të ndryshme, dhe është vërtet një kënaqësi të komunikosh me lexuesit në Kinë, apo lexuesit arab, apo në Amerikën Latine, apo në Evropë, po dhe në Ballkan këtu me fëmijë. Unë e kam të ndërtuar jetën me librin, me kulturën, me letërsinë, me gazetarin, me botimet e kulturës, dhe një pjesë të madhe shumë të energjive të mia njerëzore dhe intelektuale i merr botimet nëpërmjet Gazetës Nacional, i merr botimet të librave të miqve, të dashamirëve, por edhe në përgjithësi të krijuesve shqiptar, por edhe atyre të huaj. Po kështu një pjesë të madhe, po kështu merr edhe studimet për letërsinë shqiptare, për letërsinë bashkëkohore, ballkanike dhe ndërkombëtare. Pra, jam po them një krijues që bashkoi jetën akademike universitare, në dhënien e mësimit, me botimet, me kërkimet letrare, me kërkimet estetike, por edhe me promovimin e letërsisë në nivel jo vetëm kombëtar, por edhe ndërkombëtar. Për mua kjo është një farë pasioni, sepse nuk është që kjo punë që bëjmë ne na sjell ardhura të mëdha apo krijon ndonjë, po themi, mirëqenie të madhe, por mund të themi se mirëqenia më e madhe është që ne i shërbejmë kulturës shqiptare, i shërbejmë gjuhës shqipe, letërsisë shqiptare, dhe kudo që përkthehemi, kudo që marrim pjesë, kudo që shkoj për të mbajtur ligjërata, unë kudo përpiqem që ta përfaqësoj Shqipërinë në nivel sa më të lartë, sa më të denjë, dhe për ta prezantuar shpirtin shqiptar ashtu siç ne mendojmë, një popull që ka rrënjë të lashta në histori, në kulturë, në letërsi, dhe kemi çfarë të japim edhe letërsisë botërore. Për mua kjo është një farë pasioni, sepse nuk është që kjo punë që bëjmë ne na sjell ardhura të mëdha apo krijon ndonjë, po themi, mirëqenie të madhe, por mund të themi se mirëqenia më e madhe është që ne i shërbejmë kulturës shqiptare, i shërbejmë gjuhës shqipe, letërsisë shqiptare,
dhe kudo që përkthehemi, kudo që marrim pjesë, kudo që shkoj për të mbajtur ligjërata, unë kudo përpiqem që ta përfaqësoj Shqipërinë në nivel sa më të lartë, sa më të denjë dhe për ta prezantuar shpirtin shqiptar ashtu siç ne mendojmë, një popull që ka rrënjë të lashta në histori, në kulturë, në letërsi dhe kemi çfarë të japim edhe letërsisë botërore. Në Gazetën Nacional ju kërkoni anullimin e çmimit 2024 dhe pezullimin e titullit poet laureat. Po sigurisht pas çmimit të poetit laureat që jepet nga Qendra Ndërkombëtare e Librit të Leximit dhe pas shpalljes së çmimeve të letërsisë për vitin 2024 që u dhan nga 9 janari i vitit 2026, vum re që ishin hequr nga çmimet vjetore të Ministrisë së Kulturës disa zhanre të cilat janë ekzistenciale për letërsinë shqipe, siç është poezia, siç është proza e shkurtër, tregimi, siç është edhe letërsia për fëmijë. Pra ishte jo vetëm një nonsens, por që ishte një akt i rënd kulturor që i bëj letërsisë shqipe dhe menjëherë reaguam sepse nuk tazojmë poezia shqipe nuk është thjesht një zhanër letrar, por është një institucion kombëtar dhe për disa shekuj që shqiptarët nuk kanë patur shkolla, nuk kanë patur libra të shkruar, nuk kanë patur universitete, akademi, institute. Të gjitha këto i ka kryer poezia shqipe dhe e dim tashmë edhe nxënësit e fillores që me vargjet e Naim Frashit të poezive të tij, siç është poema Ti Shqipëri, me jep nder, me jep emrin shqiptar, apo me vargjet e Vaso Pashës, mos shikoni kisha e xhamia, feja shqiptarit është shqiptaria, që u frymëzua lëvizja për krijimin e kombit shqiptar dhe që u kurorëzua me shpalljen e pavarësisë dhe shkputjen nga Perëndoria Osmane, apo vargjet Lahutës Malësisë, Gjergjfishtit që kanë krijuar, si thua, rezistencën jo vetëm kulturore, por edhe nacionale, dhe deri tek poezia e Podrimjes, Azem Shkrelit apo Din Mehmetit që frymëzuan kryengritjet e vitit 97-98 në Kosovë për luftën kundër kushtuesve serb. Pra desha të them që kjo nuk është një zhanër estetik që mund të heqet dhe kalon pa pasoja, por është palca e kombit shqiptar. Pastaj proza e shkurtër, tregimi dhe poezia janë promotorët e letërsisë, sidomos për të rinjt, dhe ti thua heqësh shpërblimin, duke hequr shpërblimin, duke hequr edhe motivimin për të marrë, pra ti ke hequr një model. Dhe ishte krejt e pa logjikshme, dhe unë hartova një peticion, nxora në Gazetën Nacionale online, e kanë përkrahur mbi 10.000 poet, studiues, përkthyes, letrar të rinj, nxënës, student, lexues, po kryesisht poet shqiptar nga gjitha hapësirat shqiptare, dhe arritëm një konkluzion që kjo është me një lehtësi e jurisë të shpalljes së çmimeve vjetore. Pastaj për vetë natyrën se si janë bërë në Shqipëri këto çmimet gjatë këtyre 3-14 viteve të fundit, që një vit është njëri në juri, pastaj nga juria merr çmimin, pastaj nga çmimi kalon te juria prap. Pra ishte ajo që quhet një korrupsion, pra të modelit 5D që ka funksionuar këtu, që drejtorët e ndërmarrjes ishin edhe vetë drejtuesi i institucioni, por edhe vetë pronarë që merrnin tendrat. Pra kishte një konflikt theksor interesi, ishte kundër politikave kulturore dhe kombëtare, por edhe parimeve kushtetuese. Një qeveria, shteti, por edhe ministria është detyruar që të investojë për ruajtjen e gjithë zhanreve letrare dhe kulturor, dhe në vend që të shtonte ta zëmë stimulimin për disa zhanre letrare që janë duke zhdukur, siç është soneti, siç është tregimi satirik, siç është poema, siç është drama, siç është skenari i filmit artistik, e tjerë. Ti gjymton edhe ato pjesë të cilat janë qendrore për poezinë e zhanreve, që janë qendrore për letërsinë shqipe, por edhe për sidomos për të rinjt. Përveç kësaj, patim një problem të jashtëzakonshëm me dhënien e çmimit të poetit laureat. Dhënia e titullit poetit laureat është një përvojë e marrur nga Mbretëria e Bashkuar, nga Anglia, e cila ka rreth 5-6 shekuj që e shpall poetin laureat. Mbreti i Anglisë, monarku i Anglisë, ka dhënë gjithmonë, e ka shpall poetin laureat. Këto 2 dekadat e fundit
i është lënë që të propozohet nga kryeministri i Anglisë dhe e shpall Pra ka që rëndësi e madhe i është dhënë sa janë marrë titullarët kryesorë të shtetit me çmimin laureat. Pra nuk bëhen juri, nuk bëhen seleksionime ti turproshti vesh shkrimtarët, poetët fundë njëri tjetrit, pra është një akt solemn i rëndësishëm. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e propozon drejtori i Bibliotekës Kongresit Amerikan, biblioteka më e madhe e botës, në cilën hyn nga 6 milion tituj çdo vit të rinj, dhe ja rekomandon presidentit të Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe e shpall presidenti i Shtetet e Bashkuara të Amerikës poetin laureat me një solemnitet dhe me një program të qartë të promovimit të vlerave poetike, letrare, mbështetjes të rinjve, leximeve e tjerë. Pra, kritika ime dhe kritika në përgjithësi e gati 10.000 shkrimtarëve, poetëve, përkthyesve, studiuesve ishte që nuk është thjesht se ti edhe një poeteshe për një libër i cili gjithnjë ka dhënë kryesisht ka dhënë emocione të debatueshme, një libër që kalon nga erotika në pornografi. Pra, unë kam shprehur qartë që liria krijuese në Shqipëri është e garantuar, që shkrimtari në territorin e vet është sovran, liria krijuese është e garantuar, ai mund të shkruajë ç'të doj. Po kur liria nuk vlerëson lirinë krijuese, siç ishte motivimi, apo thyrjen e tabuve, apo revolucionin e identitetit dhe kulturës. Këto janë budallëqe ideologjike që i kemi lënë pas. Në të raste shpërblen ekselenca estetike, por dhe modeli që afron. Dhe kur mendohet që poeti laureat do shkojë në shkolla, do të mbajë ligjërata, do mbajë diskutime, pra në këtë rast nuk është çështje censure që një poet me një natyrë të tillë të shkojë dhe të krijojë probleme, por është për arsye pedagogjike që në përgjithësi edhe tek propozimet që i kemi bërë të pozicioni kemi përcaktuar disa kritere që i ka edhe Anglia, i ka edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës për poetin laureat, që nuk mund të jetë kushdo. Së pari, natyrisht është ekselenca estetike, niveli i lartë krijues, shprehjet në formë, në stil, në larmi të shprehur e të tjerë. Pastaj e dyta është dimensioni social, që ai të ketë marrë pjesë në promovimin e të rinjve, letërsisë të rinjve, të ketë marrë ligjërata në shkolla, në universitete e tjerë. Dhe ajo që ka rëndësi është profili etik edhe kombëtar, që është shumë e rëndësishëm, që në këtë rast nuk është që plotësoheshin. Dhe përveç gjithave, le përgjithësi modelet që ndjeken Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania, çmimi i poetit laureat është edhe një çmim karriere. Domethënë i jepet dikujt që është me një kontribut të gjatë, të përhershëm, të pandalshëm, dhe ne kemi plot poet Shqipëria, hapësirat shqiptare, Kosova, shqiptarët në Maqedoni e tjerë. Pra kemi poet që shërbejnë të paktën 5-16 vjet, brezi i viteve 70 që janë akoma duke shkruar dhe kryejnë një volum të madh për poezinë shqipe. Dhe në këtë mënyrë pra do të gjendej jo një poet sapo ka shkruar një libër, sa do të njëjtë nga tjetër e tjerë, por që ketë edhe një shërbim të gjatë, pra tjetë edhe një çmim karriere. Këto kritere që ne i formuluam dhe i kemi çuar edhe në peticion janë pranuar gjithë shkrimtarët. Askush nuk e ka kundërshtuar rezistencën që i bëjmë ndaj kësaj praktike, si thua, korruptive dhe konflikt interesi të disa jurive që njerëz të cilët prej 30 vitesh zbojnë asgjë, vetëm qëndrojnë në juri, herë japin njërit, pastaj tjetrit, pastaj qarkullojnë. Mirë, po nuk mund të ecet më tej. Ismail Kadarea sapo po themi i shënuar 90 vjetorin, po ka një vit e sa që ka vdekur, kalon një bështllëk të madh letërsinë shqipe, por nuk mbushet ky bështllëk me këso makinacionesh, me një leta të dënueshme edhe nga pikpamja ligjore, por edhe kulturore dhe kombëtare. Dhe në këso rastësh kombet kanë stimuluar leximin, kanë stimuluar talentet të reja, kanë stimuluar përfshirjen e të rinjve, edhe të vjetërve dhe shkrimtarëve me përvojë që të shkruajnë qoftë nëpërmjet çmimeve, qoftë nëpërmjet honorareve të mëdha, sepse në fund të viteve 90 këtë lloj ngerçe e ka kaluar edhe poezia amerikane, por u bës një nisëm kombëtare që ta shpëtojnë poezinë amerikane
Dhe kësaj përgjigje u përfshin rreth 500 poet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po prej të cilëve sot kemi disa nga poetët më të mëdhenj të botës, shumë prej tyre u bën Nobel. Pra, edhe vetë shteti, edhe vetë shoqëria dhe institucionet e kulturës e stimulojnë letërsinë për ta nxjerrë nga i farë krize, i farë bështeku, sepse jam sigur letërsia është si puset e naftës. Si mbaron njëri pus, tani do të shkosh tek tjetri, sepse nuk ka çfarë nxjerr me tjerë. Pra ne këtë do t'i stimulojmë. Në fund dua të falenderoj mikun tim, gazetarin, shkrimtarin dhe publicistin e mirënjohur Kozma Gjini për këtë intervistë, njëkohësisht edhe TV Apollon që do ta transmetoj. Urojmë ju gjitha të mirat dhe shpërshmëri sa më të lartë. Edhe rezultatin e këtij kemi